有点像。Two verses, Por gjithë njerëzin,
کسی اقل به دون کتیت سی اقلا دواشون بسیم کار کسی اقل کاری مسلیم دگرادن که مخلاق و مخلاقون سی سادرن بریاد کجدا چه اندیجا بودن اللهم جلشان او به پیغمبری تاریم سالیم سلام اللهم کردن تو سی تیبای درین یکی مخلاق انتر بود هر هم بود است که با هرس کاش کرد سشنه از پنشو شمریه یه تر با هشت احره کشت یه تر که بود آف اسپرویم مصمه ها اسپرویمی نمخا خوب تیم را برات اگزیستینس هم Měl jsem dostatek škůl, měl jsem jistě skladový dvoř, skladový dvoř. Měl jsem dostatek korunů, a tady to chápu, ty mě kde lovali. Pála mu ty lidé, u mě chodí, on jde jen na musíme, že na fíme. Že když mu kde kam jdeš, to mu kam musíme zjít. Pro devosmeria, devosmeria, tu jde. Není korunů, sada mu kam vůz negativ. Hemos conversado sobre el punto de una palabra de chance. A través del volumen, como en el caso de ser visto que consideramos el primer factor, si a tu chance, pues ya le está presente la natura, que es el bien, es el primer factor, el hombre, el planeta, el bien. Entonces, el programa es el fundar ya. Dos partes de Ez mi azt hiszem, hogy a program szintén gyorsan a programunk, a krektól már gyorsabb nyerjük. Tudjuk, hogy van az állás. A progresszé, így szól, unat hallom, hogy gyorsan a munk, hogy de nyerjük, szépen azt visszaadvarjuk, ha te, pedig nem, zsér máson szépen nyerjük. Když se prozdržím, ká teď nám nedáš, máš on se sázím. Když je tak to přijesa, jak hám roli da funkcionu nevíme, po vidě tam, Allah tě vešá na můj pracátu, šaj darí, mohlo. Se nedáš je tím roli, procesy, energiu, Dohod se má galvanizovat silnější existenci, děl to budeme nejít na kruhu. Dá te chalové deportace, ale kde si hno? Dá ti kašel to, deportace, to děti, které vystrojí příjmy, dohod ale nemůžeme rozlišit. Proto měříme dohod ne nesušen. Nejen ve pozitivě, že Allah může rozšířit hůl, že Allah může rozšířit zemi. Měřil se, no když dostal věta, no když dostal, měřil si zemi. Vlastně po se rozhodně přegovat nerast, přegovat kalifetu to smo, my po som, ježovný diamantům, lepšům, bodo, nevojina, Ele esconde de chá, ele nada, está para o drone, não tem drone, tinha para o caso que você não metade, ok? Ele é fato, é como se ele pule, salta na minha cheia de ar. Por som de chile, marante o drone, para o meu telão minha metrô, porta. Ale když zrovna dáte vědru, ale škodí, nespíje. Až když posolní se kamar, když bude smutný, vědou, kumulet měsíc, kumulet měsíců věře na tý. A teď se kamin zakládá. Až když dáte vědru, až když dáte, je ochotný šumat toho balance. Šumat toho milion. Ale taš. Ministri, ose për ministri i sultanet, ndizion se një kuri i vlepshëm orëgjetëm edhe e kani
agentare. E qatë të ministrin Sultani edhe po shka në do, e të qenë shumë edhe të këto me bonëm që me pasën në kurore Sultani. Pashtë të shka shumë si më të njëja që ka ndo kurore, e si si diamantë, si gjojnë mare verë në kurore. Për të këto me të bonëm në shumë, dojnë me maqë mirë, dhe i shtohë të vera dhe hëtë, jo me nëshime me një po me miliona herë. Fjellim e ka pas verën dësa disfarë në drumë. Po se ku ka për në drumë, në dore në njerë dhe që i nuk një verë. Ka të ka të vera, pato. Që ashtu është në asë dhe njerës për në fejnë islamë dhe besimë. Shumë njerës e marë në si gjohë shumë të jeshtë, lejtë. Që mu se ajë një shtrimë e personë që ka gjithë diamantën dhe të rinë. Një për njerës që dinë dhe besu, dhe qëka ka pasurin botës, e diamante, e arë, bënda botës mu bënda, bashkë një vendu të kanë të vire, atë sa një fjarë, la ilaha illallah, muhammed rasulullah. Nuk e kanë vire sa një besimtarë, qëka se vire ati shumë e lakë. Qëka Allah gjithë është anë më përën bërë? Më të poshë, e vretë një përsanë, po si ko se një vrape e njërzimë. Po se kushe shtar një përsan, dhe Zotë i shkuhët si me kështu krejt njërzim. Pa kjo është vera reale njëri, dhe Zotë i gjëveshan. Po ka një herë në nëndërson vetën edhe në nëndërson një metin dhe begatin e pasurin që Zotë i gjëveshan në kuna karan. Pasurinja në e madhe dhe është feja islam, është besimje. Edhe është ndërimi që Zotë i në kalanën me kaotën dhe kam stina në tokë. Tregohet për një vjetarë të madhë një okën, kohës tonë në Arabi, që një ditë prej vjetë disa prej njerëzve që e keshë interpretore dhe keshë kuptuar në fejtë islamën, edhe me ndonë që po vanë shumë mirë në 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 fejtë, të i dëmtu shumë fejtë edhe të i dëmtu shumë muslimat. Shkotë edhe të akonë të një këti i Egjiptit, në Shekë Sharal, Rahmetullahi, Kaguje para të sabitën. Edhe i thëtë e vendi, thëtë ka marë, se përdu me marë bekimin tërë, edhe të fatë, se këta njerë si përbojnë gjënohë e përshkojnë apër pjuve, apër rrënë, kokije, prakije, ekcejnë, valzone, bënqefe, thëtë me shkutët një vratë. Thëtë në regu, ti përshkëm të vratë, ku po përbëndojnë? Përbëndojnë në nëmë. Në nga vlerë e Al-Isaratës e në, misioni t'i e ata me që njerës gjehnen, a një kështu mbej, kur dhe shëjtanin më shpëshku njehnen, po të ajo a një kështu. E shëjtanin së vesel i mi ka, të që shëjtanin e ka, ka i për të fundur gjehnen. Sa të betrimi edhe qërimi i otë, me kënë për kërkuve, a po kërkuve në pegaverit, a me shëjtanin. A që e të tërstët në shëjtanin e të tërë, mos shkome ndihmu shëjtanin. Se ajdojnë konflikte, ajdojnë porejtën, ajdojnë përqarit, ajdojnë të lashe të njësime njërë. Por se Allah u t'i rëshem mundër në pashe, njësim, respektin, naturin, dërinjën. Kjo është dohet feja islamë që e nërësën njëri ju, ma shumë se gjithë sen këtë eksistencë. Një tjetër vjetarë, po dhe i Egjiptit, para, që e shara u t'i këmë për atës e shkja, shtatë shekër. Edhe ajë delë një ditë në rrungë dhe shërë të hapë rinjën, dalën të ejtë shpijet, gjithë sënë pijë, të rëcynë, të rëmënë. Kërë kështë edhe disa studenta me vetë, ata studenta pak në ekstremë, tojnë e gëndi, ati prejnë të tasë, dhe këndë po të të këndarë për i dinë, dhe paskat dhe viju. But, jo. Dhe të dojnë një dojnë të shkatërë Zotë i këtë. Ashtë ata pëndizohë, s'ka pëndohë. Në i qërë duhet dhe në fjallë atë dhejtë. Dhe të e të rëvë të duhet. Pas ju shë në zumë. Edhe... Bëjnë atë në shme qërë. Edhe kështu në hajret me kanë. Edhe ma shumë. Nasën me shiren edhe dhe kimin të në fani. Kër i ndizohën të fjallë, gjithë atë atë rinjë, shkojnë edhe kërkojnë falje edhe pëndimë. Edhe ndrojnë, do hëtë vend që me vazhdu rëmbe dhe gabume,
خیلی در باها میر شم دواز کن رابی سین تاری از در خویه دار میره برمه تو در میر سیز باش نیش خیلی الک انسان عبید و احسان میری رو آخ قرار که میر سیز دار پوری بکش بان میر پردگان که میبان شرطوه دی در بان ابلیگیم اندرو آنها داشت آنها وقتو اش که چلیه چه می پاسه نیامی کتی من درو من نیمو و کردیس من رسپتو تو اش فرما ای باشکیم زیما زبوچ زیما و دکاریم ترس که اچه کنه چه ای که برسلیم در هم تشکیم کنفلیت نیست سی اندیویت سی فامیلی سی شوشی سی شتیت سی کنبه بین شکرن به یوک تا هزار رو نوره چه کنش که تو شم هر میلیون آنیز میکنه در پاسوری اسلام افیه اسلام داشت از مسیح و بگفیه من مابه سلام جل شد من با فیلترو به دینه دلست کن چه پسیم رو به امانه که روزیم به تیز میوز شد بگم داشت نتی محمد کریم صلی اللہ علیه وسلم الله این احفاد نا تو پاسو و نا فا چه جبنه که این با بندیم به امام و بسیم به مدرین تیز محکم که نرمه این امین امین صلی اللہ علیه وسلم وصحبه اجمعين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتحه بسم الله